Miqë dashur, unë këtu afër meje kam njërin nga themeluesit të kësaj qendre për të biseduar pak më tepër rreth kësaj qendre për pran programin cilën e ka. E këtu afër meje është Burim Latifi. Përshëndetje dhe faleminderit që je bashkë me ne. Përshëndetje. Fillimisht unë dua t'ju falenderoj juve personalisht dhe redaksin tuaj që gjetët kohë dhe që jeni interesuar për punën e Youth and Community Center Qajr. Realisht për iniciativën nëse flasim, kur kthehem në retrospektiv, fillimisht bisedimet e para për hapjen e kësaj qendre i kemi dyku në muajin ngushtë të vitit 2016, që do të thotë para më tepër se 3 vjet, që është paraqet një periudhë goxha e gjatë, dhe po nga ana tjetër që dëshmon që nuk është një projekt që kemi vendosur ta bëjmë ad hoc, po është një projekt i mirë menduar dhe i planifikuar detajisht në biseda me ekspertë të fushave të ndryshme, dhe duke konstatuar se po Komuna e Qajirit dhe Shkupi në përgjithësi ka nevojë për një qendër rinore, një qendër rinore e cila do të luajë rolin e një ure lidhëse ndoshta, po edhe një dritare e komunikimit të rinjve të Komunës e Qajirit me organizata joqeveritare, me korin diplomatik, me institucionet arsimit të lartë, pse jo edhe komitetin e biznesit dhe të tjera, dhe krejt kjo në funksion do me thënë të zgjerimit të diapazonit të informacioneve dhe të njohurive të rinjisë Qajirit dhe të Shkupit në përgjithësi. Por, a mendoni që Komuna e Qajirit kishte nevojë për një qendër të tillë? Ndoshta edhe qendra rinore, edhe më herët e ishte hapur, do më thënë është e vërtet se kishte nevoj, mirë po momenti i pikrishëm mendoj që është momenti i duhur, është ashtu përshkak se tani konteksti i rinisë të Qajirit është pak më ndryshe, vetëm në afërsi të kësaj qendre ku ndodhemi tani, ka më tepër se 10 shkolla fillore, ka në Komunën e Qajirit apo në kufit e Komunës së Qajirit ka 3 shkolla të mesme, mes të cilave është edhe Zeflush Marku, shkolla e mesme Cveta Ndimov dhe shkolla e mesme Arseni Jovko, dhe gjithashtu një sër të universiteteve që të cilat funksionojnë publike apo private, duke filluar nga Shenqer Ilie dhe Metodi, Universiteti Evropës Juglindore, Universiteti Nën Tereza, do më thënë një numër i madh i të rinjve që gravitojnë në ato universitete, dhe të gjithë ato mendojmë që edhe në analizat tona që i kemi bë, edhe si bord themelues, do më thënë i kësaj qendre rinore, po të këtu e kam pa tjetër që do përmend edhe përkrahasit më të më dhenjë, dhe duat ave që një person, ajo është ishë zëvendës ambasadori e Shtetet Bashkuara të Amerikës në Shkup, zonja Mikaela Schweizer Blum, e cila në takime tona të përhershme dhe takime tona të shpeshta, gjithmonë ka insistuar dhe ne ka përkrahur që duhet të bëjmë apo të ngrisim një qendër rinore në Qajir e cila do të jetë në të mirën e komunitetit rinor në veçanti dhe e cila do të mbetet. Projekti do të jetë afatgjatë për të kalu gjenerata e gjenerata të cilat do të shojnë benefit nga kjo qendër. Ju përmendët që ka gati 3 vite që pëpunoni mbi këtë qendër, mund nga të regonim si ishte ka që vështirë për të realizuar këtë qendër, pse mori aq vite ko? Është një periudhë 3 vjeçare, nuk ishte vështirë, po ishte menduar në detaje, se cili duhet programa, se ku duam të arim me këtë projekt, dhe kjo ishte dhe ndështë edhe arsyja pse morën 3 vite. Në diskutimet tona të përhershme, analizonim se ku duhet kjo qendër fillimisht të pozicionohet për të qenë më afër komunitetit rinor apo të rinjve në Komunën e Qajirit. Kishim mendimin se duhet ajo të jetë në Qarshin e Vjetër, e cila është vendi ku më së shumti frekuentojnë të rinjt, apo duhet të jetë Sheshi Skënderbeu ku janë kupollat lartë, por në fund edhe me sugjerimet e ekspertëve ne vendosëm që këtë qendër rinore ta hapim në zemër të Qajirit, në lagjet, brenda lagjeve të Qajirit, jo rastësish është objekti jon, është pikërisht përballë stadiumit të Shkupit, një grupe madhe të rinjve frekuentojnë këtë stadium, dhe gjithashtu është në afërsi edhe të parkut kryesor të komunës tonë, është në afërsi edhe të gjithë shkollave, vetëm e vetëm për të qenë më i qasëshëm dhe të kenë të rinjt aksesin më të lehtë. Po thënë vërtet edhe mori kohë për shkak se ishte një objekt tërsisht i ruinuar, do e shikni edhe nga pamjet, kjo objekt ndoshta nuk filloi nga zero, po ndoshta kur diçka merre me to është më e vështirë edhe se
se të fillohet prej në fillim, mori kohë regulimi dhe këtu e kishim pa tjetër shumë të rëndësishme dhe gjatë diskutimit tonë, kur donim të fillonim projektin, vendosëm që nuk na duhet një objekt komercial, ndoshta që duket shumë bukur dhe por që ka kosto financiare mujore, që në fund të vitit do ishte një ngarkes për projektin apo për mbarvajtjen e projektit ton, dhe ne zgjodhëm që të kemi një objekt i cili është pronë publike, do të thonë pronë e komunës, dhe me një ndihmë të veçantë nga komuniteti i biznesit dhe gjithashtu nga komuna e Çajirit, ky objekt merr këtë formë që është tani dhe është rregulluar në atë mënyrë që të jetë sa më praktike dhe kapshme për të rinjtë e Çajirit. Por të rinjtë e Çajirit, çdo mund të janë më afër jush, faktikisht çka do ju mundësoni juve atyreve? Ky interes i cili vazhdon edhe gjatë periudës së përgatitjes së projektit, po edhe pas hapjes, të gjitha ato organizata jo qeveritare që na kanë kontaktuar, të gjitha ata të rinjtë që kanë ardhur në hapësirat tona dhe janë regjistruar, neve na bën shumë të jemi të gëzuar dhe të besojmë që ky projekt do ketë sukses afatgjatë. Këtu do ju mundësohen trajnime të ndryshme, ne planifikojmë që për qenë më efektiv, pasi që edhe statistikat thonë që në komunën e Çajirit realisht gjinia femërore mbi zotëron apo ka një numër më të madh të femrave, ne dal nga dal nuk do të mund që për secilin fokus grup të bëjmë nga një qendër rinor apo nga ndonjë hapësirë të veçantë, po këtu do fillojmë që strukturën e rinisë së Çajirit ta ndajmë në disa fokus grupe, duke filluar nga ndoshta grupi i apo klubi i oratorëve, klubi i studentëve të juridikut, klubi i studentëve të biznesit, klubi i studentëve të informatikës dhe grupet të tjera. Të gjithë atyre do t'ju qasim me programe të veçanta, ku këtu do e gjenë veten se cili i ri për shkak se ligjerata dhe një farloj shkollimi jo formal jashtë bankave të shkollës do t'a gjenë të gjithë ato prej eksperteve të fushave përkatëse. Por ju treguat dhe përmendet që përshkrahen më të madhe e keni marrën nga ambasada e Shteteve të Bashkuara në Shkup. Kush tjetër ishte mbështetës për ju për të realizuar këtë qendër? Ky projekt edhe u fillua si një projekt trilateral. Çka dua të them? Për të arritur deri këtu, u arrit, domethënë, me ndihmën e jashtëzakonshme të komitetit të biznesit, që edhe këtu edhe publikisht i falenderoj, edhe gjithashtu edhe nga organizata jo qeveritare, të cilat me shumë dëshirë, domethënë, kontribuan në këtë projekt. Domethënë, ishte një farloj kombinimi i disa profileve të stakeholderëve të cilët deshën dhe ndihmuan që ky projekt të arrin këtu ku është. Por mund të na tregoni se çfarë pune do, si do funksionojë faktikisht kjo qendër, të punësuarit këtu çfarë pune do kryejnë? Me pyetjen tuaj më intriguat për diçka tjetër. Fillimisht duheshte që këtu të punësohen 3 persona. Mirpo ne hapëm konkursin dhe aty konkuruan më shumë se 20 të rinj. Dhe realisht e kishim shumë vështirë prej atyre të rinjve të zgjedhim vetëm 3. CV-të e tyre ishin briljante, si cila më e mirë se tjetra, dhe për atë ne u detyruam nga 3 të bëjmë 4 të punësuar, dhe me atë, ndoshta me këtë lëvizje, arritëm edhe që të bëjmë një gender balance, apo një, si të them, baraspesh me gjinive, janë 2 vajza dhe 2 djem, të cilët faza e parë ishte aplikimi tyre, faza e dytë ishte intervju, dhe në intervju ata të cilët ne menduam që do t'jenë më dobiprurës për këtë projekt edhe i përzgjodhëm, por edhe të gjithë të tjere që kanë konkuruar kanë qenë jashtëzakonisht kandidat të mirë, dhe ne jemi zotuar që edhe me ato të mbajmë një kontakt kontinuel për t'i afruar dhe edhe ato për të kontribuar në një mënyrë apo tjetërën në qendrën tonë. Të gjithë të punësuarit e kanë kuptuar dhe e din se ky ambient duhet të jetë shtëpi për të gjithë rinin e komunës tonë, po jo vetëm, edhe jashtë komunës tonë, pa marë parasysh apo pa dallim etnie, pa dallim konfesioni, kjo duhet të jetë shtëpia e gjithë se cilit prej nesh, dhe ishte faktikisht edhe menaxhimi i jon brenda kandidatëve që mos të kemi duplifikim të karakteristikave të tyre. Realisht, njëri prej tyre është më shumë që ka përvojë në shkruarjen e projekteve, tjetri ka më tepër njohuri rreth financave, tjetri është më tepër tip që merret me organizime sportive dhe i katërti është që ka përvojë në organizimin e eventave kulturore, ashtu që të gjithë bashkarisht
duke u munduar mos ketë overlapping apo duplifikim të karakteristikave të punës, të arrim një kombinim të mirë që të mbulojmë çdo pore të funksionimit. Çfarë aktivitete do kryen kjo qendër? Ne duam të fillojmë nga ndoshta edhe projekte të vogla, të cilat do të jenë të prekshme edhe për rinin, por edhe për komunitetin. Një prej tyre është edhe ekopatrulla, domethënë do të bëhen një farë lloj ndikimi apo në pastrimin e ambientit jetësor edhe të njëjtës hapësirë që ne do e lëmë ashtu pastër. Në një farë lloj mënyre, në mënyrë të kulturuar, do bëjmë një presion edhe të institucionet kompetente që ajo pastërti të mbahet ashtu siç është, dhe të nga ana tjetër të tentojmë edhe të ngrisim vedien qytetare, domethënë që edhe ata duhet të kontribuojnë në këtë drejtim. Dhe ideja, ndoshta kjo është një projekt më i vogël, ndërsa një projekt tjetër i cili është më serioz dhe më i madh, të cilin kërkon edhe më tepër angazhim, është që pikërisht këtë ambient të promovojmë një farë lloj bashkëpunimi publik-privat apo një partneriteti publik-privat, normalisht edhe mes nesh si qendër rinore, mes të komunës së Çajirit dhe normalisht komunitet të biznesit. Çfarë dua të them? Ne këtë hapsinë, do shtë aqë sa është, kjo tani për tani kemi diku 120 meter katror, është shumë funksionale, mirë po ambicjet tona nuk ndalen këtu. Ne duam që këtë ambient ta zgjerojmë ndoshta edhe të bëjmë disa hapsira multifunksionale, të cilat do të jenë në shfrytëzim edhe nga ne si qendër rinore, por edhe nga komuniteti i biznesit, por edhe nga komuna e Çajirit, ku edhe ato do mund të shfrytëzojnë si zyret e tyre, apo do të jetë një pjesë administratës e tyre, dhe qëllimi i krejt kësaj është që, domethënë, ky bashkëpunim apo ky interaksion mes të rive të Çajirit që do e frekuentojnë qendrën tonë, të jenë shumë më afër komunitetit të biznesit, dhe ata kanë kontribuar shumë për këtë projekt, le të jetë edhe kjo një win-win projekt, edhe ata të kenë benefitin e tyre, sepse e dim që edhe biznesin e mba idea, ndërsa ideen mund të japin e vetëm kuadro të mirë dhe kuadro të cilet janë të përgatitur. Ne pretendojmë që këtu do kemi shumë kuadro të tillë të ri që do vinë, dhe ata mund të edhe aktivitetet të realizojmë në qendrën rinore, po të njëjtën kohë pse mos japin bëjnë internshipin për shembull në një kompani siç janë disa, duke përmendur këtu Oxa Group, apo duke përmendur kompaninë Neptun, apo Almaem, dhe më thonë të gjithë këto që kontribuan, pa mos haruar as pak edhe kompaninë Western Union, që është gjithashtu një prej donatorve në këtë qendër rinore, që edhe ata të përzgjedhin kuadrot më të mirë, po që është edhe një interesi dyanshëm edhe të rinisë, për shkak se edhe statistikat tonë që ta numri më i madh i të papunësuarve është të rinjt nga mosha 20 deri 29 vjeçare, ashtu që kjo është një shans i mirë edhe për ata, domethënë që të ardhmen të punësohen. Por a keni menduar se këto aktivitete që do i realizoni, si do i informoni të rinjt për këto aktivitete, në çfarë mënyre do i informoni ata? Mendoj që ky informim do shkoj edhe përmes rrjeteve sociale Facebook, Instagram, Twitter e tjerë, por gjithashtu unë kam një huri se ata po përgatisin edhe një plan si t'u qasin shkollave të mesme me prezentimet e tyre, me fletushka, po edhe nga ana tjetër si t'u qasin edhe universiteteve, për shkak se në këtë mënyrë ndoshta edhe të drejtë për drejtë është më së miri për të promovu fillimisht planet e pastaj edhe projektet e realizuara. Por pjesë e kësaj qendra, kush mund të jetë? Në këtë qendër vend ka çdo i ri i cili është progresiv, i cili është mendje hapur, pa marrë parasysh backgroundit ti etnik, fetar, apo çfarë do lloj backgroundi tjetër. Kjo qendër është e hapur për të gjithë, edhe të punësuarit e dinë këtë, se ne po e rithekësoj duhet të bëhemi një shtëpi për gjithë rinin, por jo vetëm të Çajirit, edhe të vendbanimeve për rreth, të vinë këtu, të gjenë veten, për shkak se qëllimi është shumë fisnik dhe qëllimi i vetëm është për të bërë edhe ato një network, për shkak se networki është shumë i rëndësishëm, dhe për të hapë diapazonin e informacioneve, diapazonin e njohurive dhe diturive të tyre. Edhe pyetja e fundit për ju është se a keni menduar që të bashkëpunoni me qendra të tjera që ndodhen nëpër qytete të tjera apo edhe jashtë shtetit? Ky proces vetëm se ka filluar, të punësuarit tonë, që janë 4, do të fillojnë që javën e vim që të bëjnë trajnimet e tyre në bashkëpunim shumë të ngushtë me ambasadën amerikane dhe me këndet amerikane apo American Corners, dhe gjithashtu edhe me Youth Community Center Gostivar, që është një farë lloj
organizimi i ngjashëm, po që është i koncentruar në qytetin e Gostivarit dhe që funksionon gati se ose më tepër se një vit. Ky bashkëpunim do të jetë shumë prezant, ndërsa bashkëpunimet edhe me organizatat e tjera është imperativi ynë, për shkak se ne duhet të lidhemi, të bëjmë networking ton dhe kjo është përgjegjësi e gjithë neve. Gjithashtu, kjo është edhe qëllim që edhe ne si bord themelues ja kemi vendosur vetes. Ne bashkarisht edhe në komunikimet tona të përditshme gjithmonë e kemi pas dëshirë që në një mënyrë apo tjetër të ndikojmë apo të ndihmojmë pozitivisht për shoqërinë. Dhe në fund të ditës ne erdhëm në përfundim se nuk mund të ndoshta të ndikojmë atë shumë që të përmirësojmë gjendjen e shoqërisë, pa filluar të punojmë për hapësirën ku ne jetojmë, apo për lagjen ku ne jetojmë. Ne të gjithë jemi banor të Çajirit dhe filluam me këtë projekt për shkak se dëshironim që rinis ton të japim një opcion shtes, opcion plus për të përmirësu gjendjen e përgjithshme të rinis dhe kjo ishte edhe ideja jonë fillestare pse të bëjmë një qendër rinore dhe më thonë në komunën e Çajirit. Unë të falemderoj zakon e shumë burim për gjithë këto informacione që na i dhatë. Faleminderit edhe një herë juve dhe do jeni të mirë se ardhur gjithmonë për të ndjekë aktivitetet tona dhe ne me shumë dëshirë do ju prezentojmë shpresoj sukseset tona të ardhshme.